Dhe, si pas OBSHs... Fake drugs, jo thot, nuk kam përmbajtjen e durë... Nuk kam përmbajtjen e durë, jam placebo, jam placebo, jam falsifikuara, jam jashtë skadencës, dhe edhe të ndonjë gjë. Si pas OBSHs... Pra që janë të pavlefshme. Ose kanë efekte të reduktuara. Ose të reduktuara. Dhe këtanë të ndonjë gjë. Si pas OBSHs, ta të regoj po të shë direktive në OBSHs, në shdo 10 medikamente në qarkullimi në bot, një është fake. Dhe thuet qarsisht, këto medikamente janë shumë të shpeshta në vëndet që nuk e kanë të detyrueshme direktivën e EMS, pra do me thënë që të ketë GMP, ja ta them shqipta, e Europës, por janë GMP individuale të vëndet. Pra ti hapë rrugë të medikamente, në 2003, se kur është certifikuar nga një fabrik, po e quajmë që bëhet jashtë bashkimit Europian,